Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me kanalin e 3 të RTK-s. Ju flasim drejt për drejt nga edicioni i zgjeruar i lajmeve të orës 10, ku minutat në vazhdim do t'ju njohim me trejat e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Ndarja e Kosovës nuk do t'jetë asnjëherë pjesë e dialogut me Serbinë. Kështu ka deklaruar kryetari i Kuvendit Kadri Veseli. Sipas tij, Kosova është e interesuar për integrim, por asnjëherë duke cënuar sovranitetin e vendit. Këto komente kryetari Veseli i bëri pas një vizite në odën amerikane të Kosovës. Por ideja e presidentit Hashim Thaçi për korrigjimin e kufive me Serbinë ka gjetur mbështetje nga ish përfaqësuesi special i BE-s për Ballkan, Wolfgang Petrić. Në një koment drejtuar në adresë të analistit Daniel Server, i cili ka kundërshtuar këtë ide, Petrić ka shkruar se ka njohuri të thella për marrëveshjen që po negociohet mes Thaçit dhe Vučić. Sipas Petrić, korrigjimet e kufive janë të vogla, që preken disa fshatra të Bujanovcit dhe Mitrovicës, gjë që nuk do ta ndryshojë përbërjen etnike të asnjërit shtet. Zëvendës kryeministri, njërësh ministri i jashtëm Begjet Paculli, ka thënë se nuk ka arritur ende ta kuptojë mesazhin e propozimit të presidentit Thaçi për korrigjim të kufirit midis Kosovës dhe Serbisë. Në emisionin politik Debat, Paculli theksoi se këto ide janë retorik politike. Washingtoni e Brukseli, sipas tij, nuk e përkrahej një propozim të tillë. Dialogu final nënvizoi Paculli nën kupton njohje të ndërsjellë dhe anëtarësim të Kosovës në OKB e asesi ndryshim kufish. Draft statuti i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe është hartuar nga Komisioni 4 antarësh, i cili do të dorëzohet në Bruksel për shqyrtim. Serbët përmes këtij drafti kërkojnë fuqi ligjore autonome. Ata propozojnë kalimin e Ujmanit dhe Trepçës ndër kompetencat e administrimit të asociacionit. Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe do të dorëzohet direkt në Bruksel nga ekipi për hartimin e këtij draft statuti. Kështu kanë deklaruar përfaqësuesit e Ministrisë së Pushtetit Lokal në Kosovë. Në përgjigjen dhënë mediave vendore, thuhet se drafti i parë i dorëzuar nga Komisioni 4 antarësh i përbërë vetëm nga përfaqësuesit e komunitetit serb, dhe raportin e kishte shkruar vetëm në gjuhën serbe me alfabetin cirilik. Ky draft ishte kthyer mbrapa nga zyra e kryeministrit, e cila ka kërkuar që raporti të përkthehet dhe të procedohet në instancat përkatëse. Përveç çështjeve përmbajtësore, drafti në aspektin konceptor duket se ka shumë dallime nga i pari, madje kërkon edhe fuqi ligjore autonome. Ekipi menaxhues kërkon ligj të veçantë për asociacionin pa përmendur ndryshimet kushtetuese, ndërsa hartuesit e statutit të asociacionit propozojnë kalimin e Ujmanit dhe Trepçës ndër kompetencat e administrimit të asociacionit, citon Birn. Shefi i ekipit teknik të Kosovës në dialogun me Serbinë, Avni Arifi, thotë se liçeni i Ujmanit i takon shtetit të Kosovës dhe kushdo që pretendon ta përvetësojë atë do të bëjë një agresion kundër Kosovës. Arifi ka thënë se në periudhën kur drafti i dorëzohet qeverisë, ai do të publikohet në medje. Por një është e qartë se nëse drafti shkel kushtetutën, atëherë siç ka thënë kryeministri Haradinaj, do të kundërshtohet me reagime kushtetutare. Ndërkohë Maja Kociančić, zëdhënëse e shefës së politikës së jashtme të BE-s Frederica Mogherini, ka thënë se në kohën kur ky ekip e informon Brukselin për rezultatet e punës së tyre, atëherë kjo do të diskutohet në takimet e nivelit të lartë në BE nga presidenti i Kosovës dhe ai i Serbisë. Për çështjen e asociacionit ka folur edhe analisti Ymer Mushkolaj. Me marrëveshjen e Brukselit, asociacioni ka kompetenca ekzekutive. Si i tillë, ky asociacion nuk ka vend në kushtetutën aktuale të Kosovës. Domethënë, asociacioni nuk është OJQ, çfarë janë përpjekë të na proklamojnë udhëhecit shtetënor. Po të ishte OJQ, nuk do të kishte fare nevojë që për të shkohej, diskutohej dhe vendosen në Bruksel. Sipas Mushkolajt, është absurde që drafti të dërgohet në Bruksel para se të shkojë në institucionet e Kosovës. Numri i madh i pacientëve që vuajnë nga sëmundjet malinje dhe kapaciteti i vogël i shtretorëve po u vështirëson punën mjekëve në Institutin e Onkologjisë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Edhe pse brenda një dite trajtojnë rreth 200 pacient, sipas mjekëve në këtë institut, si vjet ka numër më të vogël të pacientëve që kërkojnë trajtim. Në onkologji ka edhe mungesë citostatikësh. Instituti i Onkologjisë brenda ditës trajton qindra pacient. Megjithatë, numri rasteve të reja të pacientëve të prekur me kancer ka shënuar rënje të lehtë.
Në analizën e raportit 6 mujor, kemi rrëth 4% ma pak raste se sa në 6 mujor në partë vitit 2017, pra nga rrëth 670 raste sa kanë qenë, 640 raste janë këtë vit. Por të gjithë këta pacient është e vështirë të trajtohen në këtë klinik për shkak të hapësirës së pamjaftueshme. Onkologjia me infrastrukturën që e ka nuk ka mundësi me ju ofru shërbime gjithë qytetarëve të Kosovës në të ardhmen e afërt. Pra, kemi nevojë për me shtuar infrastrukturën, pra objekti duhet më urrit. Kjo klinik shpeshherë përballet edhe me mungesë medikamentesh, sidomos të citostatikëve, ilaqe të domosdoshme dhe shumë të shtrenjta për pacientët. Megjithatë, Hyseni thot se ka nisur një përmirësim sa i përket furnizimit me citostatik, por duhet të rifreskohet lista esenciale. Për këtë, në shërbimin spitalor, klinik universitar thonë se i kanë ndërmarrë masat e para. Është formu grupi i cili do të revidoj listën esenciale, sepse gjatë përditshmërisë është vërejtë që banat të cilat kushtojnë shumë shtrejt janë në listë dhe kanë përdorim më të vogël. Ndërsa ato që kemi në përditshmëri edhe kushtojnë më lirë edhe mungojnë në listë esenciale, do më është të punu në mujtë VM do të ketë revidim të listës esenciale. Sejdiu thot se tashmë kanë ndërmarrë masa dhe për zgjerim të hapësirave në për klinika. Ai shton se objekti i ri i administratës lehtëson punën në shumë klinika. Kalimi i ambulancave specialistike në objektin e ri, që do të filloj që nga java ardhshme, do të lirohen hapësira në klinikën interne për ato podrumet, do të lirohen hapësira në podrumet ku kanë qenë ambulancat e kirurgjike, ortopedike dhe ato do të jetë zgjerim domosdoshmë qofti sallave, qofti hapësira ku do të shfrytëzohen në mënyrë racionale për funksionalizim domosdoshmë të klinikave. Në Institutin e Onkologjisë brenda ditës trajtohen 200 pacient me kemioterapi, ndërkaq në dispozicion kanë vetëm 50 shtretër. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka ndarë për herë të parë çmimet në fushën e arteve pamore Muslim Mulliqi, ku me çmimin kombëtar për vepër jetësore, postmortem i u ndan njeriut që i dha emër këtij arti, akademikut Muslim Mulliqi. Me këto çmime, Ministria e Kulturës synon ta mbështesë artin pamor, u ndan edhe çmime të tjera. Për herë të parë, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka ndarë çmimet në fushën e arteve pamore Muslim Mulliqi, ku me çmimin kombëtar për vepër jetësore u nderua akademiku Muslim Mulliqi postmortem. Përveç kësaj, Ministria ka ndarë edhe çmimin e dytë kombëtar për veprimtari jetësore për Xhevdet Xhafën dhe çmimin vjetor për të arritura në fushën e artit pamor, të cilën e mori grafisti Fatmir Krypa. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi tha se janë të interesuar që të mbështesin artin pamor në mënyrë që të krijohen kushte të përshtatshme për profesionistët e kësaj fushë. Ky çmim që po jepet për herë të parë sot, ka qenë një vullnet i yni që ta zbatojmë një dokument, një rregullore që parasheh ndarjen e çmimit, po ka pasur ndoshta një neglizhencë që vitet e kaluara s'është dhënë ky çmim. Përndryshe nuk është vonë asnjëherë që ne të vlerësojmë njerëz që punojnë, krijues që punojnë te pjesa e artit pamor. Resmije Mulliqi, bashkëshortja e akademikut Muslim Mulliqi, e cila mori çmimin e emër të familjes, u shpreh e nderuar për vlerësimin që i është bërë akademikut. Kjo iniciativë shumë e mirë, dëshiroj që vazhdon edhe të është tradicionale. Është shpërblim i qëllum jo për ne personalisht, po edhe për të tjerë që do të vinë pas, se ne artistët punojmë. Është një impuls. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit krahas këtyre çmimeve ka ndarë edhe një vlerë financiare që përfshin nga 5.000 euro për 2 çmimet e para dhe 3.000 euro për çmimin vjetor për të arriturat në fushën e artit pamor. Shkojmë tani në Prizren, jeshin qytetit historik përjashton këtë ditë Dokufesti. Atje kemi kolegën tonë Myrvete Axhami, i cila do të na sjell pak atmosferën nga atje. Myrvete, përshëndetje, nëse po më dëgjon, linja për ju. Po, Djelza, faleminderit, ashtu si që lajmëruat edhe ju, këtu po mbretëron një atmosferë tepër e këndshme, pasi është nata e 5 tonte e Dokufestit, ku po qytetin e Prizrenit po e vizitojnë një numër rekord vizitorësh, ardashës, adhurues të filmit, por dhe turistë të huaj, të cilët kanë zgjedhur këto ditë që të vizitojnë objektet e trashëgimisë kulturore, kultet e qytetit të Prizrenit, dhe pse jo edhe pjesën më largë, pra
prapa vjen e pjesës turistike të këtij qyteti. Por sot, për të diskutuar pak më gjërësisht, unë kam të ftuar këtu Arbër Hotin nga zyra e pritjes së mysafirëve. Arbër, mirë se erdhe në RTK. Mirë se erdhët në Prizren. Mirë se ju gjetëm dhe juve dhe na shpjegoni pak cila është atmosfera e atyre që kanë zgjedhur Prizrenin këto ditë. Më me thonë direkt që atmosfera në qytetin e Prizrenit është shumë e mirë. Kemi shumë vizitorë që kanë ardhur për duku fest edhe për me pa Prizrenin edhe për besoj që janë shumë të kënaqur me gjithçka që atu shku. Stafi juaj më tha që përbëhet nga 6 veta dhe si po e menaxhoni situatën pasi ka një numër rekord të vizitorëve këto ditë? Po, situata deri më tani është shumë e mirë. Gjithçka është të shkon në rregull, kemi 6 veta në staf, kurse kemi edhe një numër të madh të vullnetarëve që pata nuk kishin mujt me pas këtë sukses. Qyteti Prizrenit, një qytet i vogël për të prit kaq shumë mysafirë, si ju duket juve? Është i vogël, por është i këndshëm, ka mikpritjen shumë të mirë, edhe këta janë përgatitën që gjatë duku festit sa do i madh më konë fluksi i vizitorëve me ofruat akomodimin, mikpritjen, gjithçka që e vyni mysafirët. Çfarë zgjedhin më special vizitorët në këtë dokufest? Zgjedhin bujtinat, hotelet apo shtëpitë private? Kena kërkesa të gjitha llojeve, ku më thonë që ka filluar shumë herët rezervimi i shtëpive, hoteleve, bujtinave, hostelleve, edhe më thonë që janë stërmbushur atë gjitha. Më tha që shumë familje mbajnë veten nga dokufesti, në fakt si po ecën kjo pjesë e dokufestit. Po, më thonë që shumë familje dhe përfitojnë gjatë dokufestit për shkak që ne vizitorët tonë i akomodojmë edhe në shtëpitë të tyre të cilat i lëshojnë për neve. Edhe mundohemi që sa më shumë i ofru edhe atyre që me pas një... Është arsye çmimi apo atmosfera brenda në një familje prizrenase? Besoj që dyat. Dyat. Po. Dhe çfarë po bëni për t'ju argëtuar sadopak këta mysafirë? Po, tu fillushin nga mëngjezi, Prizreni ka atmosferën e qetësisë, pastaj gjatë ditës vetëm se ka shumë filma edhe shumë ngjarje që zhvillohen, kurse për pjesën e natës dihet që është edhe Doku Nights, ku ka muzikë dhe shumë artista të mirë që janë ftuar si vjet në Dokufest. Edhe cilët kanë qenë mysafirët më special të këtij edicioni të 17 të festivalit të filmit Dokufest? Mysafirë special janë gjithë të ftuarit këto, duke filluar nga vizitorët edhe duke filluar nga gjithë ata pjesëmarrë që kanë ardhur në Dokufest, nuk mundem me thënë që ka pas një mysafir special veçantë, sepse për neve gjithë janë veçantë. Kemi më risi këtë vit, kemi mysafirë nga ndonjë vend që s'kanë qenë më parë? Nuk më thonë që nuk kanë qenë se festivali është edicioni 17 i festivalit edhe është të zhvilluar shumë. Edhe mysafirët kemi pas gjithmonë nga gjithë bota, pa nga Brazili, Tajvani, Japonia, nga secili vend i largët i botës, kështu që... Një qytet kaq i vogël si që është Prizreni, sapo mundi të arredoni Ciceron për t'i shoqëruar ka turistë për objekte të ndryshme? Nësa kam pa ka mjaftueshëm, sepse fluksi më i madh është tani në Prizren edhe Ciceronët vinë për me ofru ata që dinë edhe mi bo mundje mysafirë që vinë me vizitu Prizrenin, mi dhoni informata sa më shumë, mundohen me bo më të mirën, nuk mendoj që ka mungesë. Kështu që përbesoj që edhe ajo pjesë është mbuluar shumë mirë. Sa vite ju që jeni në zyrën e akomodimit, në fakt çfarë do të doni të ndryshonit për të përballur një fluks kaq të madh të qytetarëve? Është viti imi 2 që punoj, dhe përbesoj që të kish pas pak më shumë hotele, kish me qenë edhe më mirë, se sa më shumë që ka hapësirë dhe numri i vizitorëve përbesoj që i rritet gjithmonë më shumë. Jo vetëm në Prizren, po më me thonë se cili vend botës. Në periferi keni dërguar ju grupe të turistëve? Kemi dërguar, ju kemi rekomanduar, për shkak që qendra si shtëpitë, si bujtinat, si hotelet kanë qenë të stërmbushura, duke marrë parasysh që edhe pjesa e periferisë ka hotele shumë. Ju kemi rekomanduar që me shku, sepse Prizreni është një vend shumë i vogël edhe nuk është distanca shumë e madhe që me thonë i vjen shumë larg. Edhe sa mysafir pash në një monitor që vetëm për 24 orë ka pas 2473 mysafir. Ju sa keni shifrën afërsisht deri tani? Ata po besoj që vetëm janë kohën mysafir që kanë pa filma.
kurse mysafirët që na vizitojnë gjatë ditës, më thonë që janë për 5.000 veta, 6.000 veta. Në 24 orë? Në 24 orë. Nështë edhe më i madh nuk është që e kam një numër sakt, për shkak që në fund të festivalit i bojnë edhe statistika. Po më thonë që numri duke marrë parasysh me vitin e kaluar, edhe si vjet, është shumë i madh. Në vitin e kaluar gjatë edicionit i kemi pas dikon rreth 40.000 deri në 50.000 vizitorë brenda 9 ditëve. Dhe sigurisht që grupi juaj do të ketë dhe një kuti ankesash ose lëvdatash. Çfarë kanë mbizotruar këtë ditë? Deri më tani kemi marrë veç lëvdata, por besoj që kemi më vazhdu kështu deri në fund të edicionit. Faleminderit shumë, zote Joti, që ishit me ne dhe shikuesit e Televizionit Kosovës. Faleminderit juve. Djelza, përpara se të ndajemi dhe të shkrutim lidhe nga Prizreni, mbrëm, Dokunajt i ka dedikuar natën e mbrëmshme vetëm Amerikës. Dhe për këtë në vizit ishte dhe ambasadori Amerikës, Greg Delavi, që juftoi të gjithë shikuesit e Televizionit Kosovës të ndjekin një historie për detajet më të tjeshme. Kaq për lidhje nga Prizreni, linja për ju në studio. Ambasadori Amerikan Greg Delavi qëndroi sonte në qytetin e Prizrenit për të marrë pjesë në natën amerikane, që organizohet në kuadër të festivalit të filmit DokuFest. Nuk ka kohë më të mirë për të reflektuar për atë se ku ndodhet Kosova si shtet dhe ku ju njerëzit e Kosovës dëshironi që të shkoj vendi juaj në të ardhmen, tha në këtë natë ambasadori Delavi. Rishtazi dialogu me Serbin ka qenë temë në media goxha shumë. Me gjas më keni dëgjuar duke ju thënë politikanëve që duhet të reflektojnë mbi qëllimet e tyre në dialog dhe që bisedimet të reflektojnë qëllimet e qytetarëve të Kosovës. Ju jeni pjesë kritike e këtij reflektimi, qoftë nëse jeni të angazhuar në politik apo art, luani rol të rëndësishëm në hedhjen dritë mbi këto çështje dhe sfida, që janë të rëndësishme për të ardhmen e Kosovës. DokuFesti ka dashur që festivali si vjetëm të jetë reflektim i botës ku jetojmë dhe vend ku shohim, mësojmë, reflektojmë dhe bashkëpunojmë. You live in and a place to see, learn, reflect and collaborate. Nata amerikane tashmë është bërë tradicionale në festivalin e filmit të shkurtër dhe dokumentar DokuFest. Në mesnatë kanë hyrë në fuqi sanksionet e përtërirë ekonomike ndaj Iranit të aplikuara nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa Bashkimi Evropian ka thënë se është kundër këtyre masave të reja amerikane. Presidenti i Iranit, Hasan Rouhani, ka reaguar ndaj vendimit të Shteteve të Bashkuara për rivendosjen e sanksioneve ekonomike ndaj vendit të tij. Rouhani këto masa i ka përshkruar si luftë psikologjike të cilat synim kanë për çarjen në mesin e iranianëve. Presidenti amerikan Donald Trump ka nënshkruar urdhrin ekzekutiv i cili ka hyrë në fuqi të martën në mesnatë. Sanksionet janë aplikuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë iraniane. Ndaj rivendosjes së sanksioneve ka reaguar Bashkimi Evropian. Përfaqësuesja e lartë për siguri dhe punë të jashtme e BE-s, Federica Mogherini, e cila ndodhet për vizitë në Zelandën e Re, u ka bërë thirrje investitorëve që të vazhdojnë bashkëpunimin me Iranin pavarësisht daljes së SBA-s nga marrëveshja e nënshkruar bërthamore. We are working within the European Union and with other partners in the world, among them New Zealand, but also Asian partners, to protect investments. Bashkimi Evropian është kundër këtyre masave të reja amerikane, duke thënë se do t'i mbrojë bizneset që veprojnë në mënyrë të ligjshme. Sanksionet janë rivendosur pas tërheqjes së SBA-s nga plani i përbashkët i veprimit, i njohur edhe si marrëveshja bërthamore e Iranit, që u nënshkrua më herët gjatë këtij viti. Presidenti amerikan Donald Trump ka thënë se marrëveshja është e njëanshme dhe beson se presioni i përtrirë ekonomik do ta detyrojë Iranin të pajtohet për një marrëveshje të re dhe të ndërpret aktivitetet e saj, siç i ka quajtur Trump malinje.